Mun pëlqeu shumë ajo skena e pajtimit me Stjush. Pajtimi gjallëve. Si fol... Po, pajtimi gjallëve. Mënyra si folja i ai i pari ushtruar realisht. Ai ta shprehu gjithë konsideratën ndaj teje si artiste, prandaj edhe më pëlqeu shumë. U tregua shumë njerëzor. Prandaj Eduard Trkita. Tani unë mendoj se e njëjta që mund ndodh me ty edhe me mua. Do të ta harroj. Po, seriozisht. Se a fut kot o rezo pra? Ta shi e tu bëm avi bet kot është. Po pëse të regohesh a shim byllur, kur ti ke... Ja si ikan. Ta shi e tu bëm avi bet kot fare. Po pëse e tu bëm avi bet kot fare pra? Se mra ime nuk e konsideruja të fare dhe... Ma në gjagjirin... Tani ti e ke mbyllur... E ke mbyllur... Unë e kutë shpirë mirësin tënde, të duan shumë... Po s'kali... Po s'kali, unë nuk kam nevoj... Smervesh. Po si më smarvesu? Smervesh një gjagjirizi... Smarvesu, në? Se unë jam... Ja më pak në zërë, një të shi... Jo, jo...